Panorama e vdekshmërive si pasojë e infektimit me COVID vijon të jetë e rënduar. Ekspertët e mjekësisë konfirmojnë se shkak për numrin e lartë të vdekjeve është bërë vetë kurimi në shtëpi dhe mos parashitja pranë spitaleve të dedikuara të COVID. Sipas mjekëve, pacientët parashiten në sportelet e spitaleve vetëm kur sëmundja e COVID-19 është zhvilluar në një pikë kritike, konkretisht në fazën e 4 të saj, ku sasia e mushkërisë së prekur varion nga 70 deri në 100%. Urgjenca dhe shtrime ditore kanë pasur një rënje të lehtë në arkun kohor të pak ditve. Mesatarja në ditët e javës ka rënë nga 15 në 12 urgjenca ditore. Rënja me rreth 20% e shtrimeve ditore ka çuar në uljen e ngarkesës spitalore. Si pasojë rënjes së numrit të urgjencave, sektori mazherisë dhe urgjenca e spitalit COVID-1 prej janarit do të transferohen në ambientet e urgjencës qendrore të sëmundjeve të brendshme, pasi kjo e fundit do të spostohet për një afat të pacaktuar, 5 ditë në javë tek urgjenca e traumës dhe 2 ditët e tjera të javës të premte dhe të shtunë tek urgjenca e sanatoriumit. Ndërkohë një numër i konsiderueshëm të infektuarish me COVID kanë filluar të transferohen drejt spitalit COVID-3.